Unë e për ty jëtë gjandje venat me i brejt, me derë për ty, qësë marë ty, unë e vetën këmë e furë më këmë, unë e duhe, jëtë gjandje për ty shpirtin me vonë, nga vremë më s'ma përsh, o, pa qef, së du me ty të marë pej, vetë shpirtin. Unë e ty pa du, po ka të që e marë tonë. Po t'kanë rejtë, po t'ra janë, nëse unë e vesh me ty, duhe me që u e jetën, pasha zëtën, njëherë jë martuën, në martëpësha mu, zëtën, pasha që të dy drita të syve, mu që rëpshin, në të poqa, diku në grue, janë të këpësha i martuën, zëtën, dy sytë mi që rëpë, pas të rejtë zemra janë, nga mu t'ra janë... Pusha e mirë! Tu ma, pas ka mu që zhë kje zana, ti... Këtë budoma t'y pëse. Ua, kush? Kusha? Qysh me buri plak s'pët jenë marrë, bre? Qysh me s'pët e marrë, gruja mi s'u thmi në shkolla ti me nene për kafe këtë? Nuk, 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 nuk,